Kryetari i komunës së Prizrenit Ramadan Muja dhe kryesuesi Kujtim Gashi sot morën pjesë me rastin e dhurimit të një aparati për të posalindurit në spitalin rajonal të Prizrenit që kësaj radhe vije nga kompania Frutex. Me këtë rast i parë i komunës së Prizrenit Ramadan Muja ka falendëruar nga dëshmërinë e donatorit dhe ka theksuar se tani ky aparat do të jetë në shërbim të arritjeve më të suksesshme të posalindrove për të pasur shëndet më të mirë foshnjë të qytetit të Prizrenit. I falenderojmë donatorët për blerjen e këtij aparati dhe dhurimin të spitalit regional të Prizrenit. Sigurisht se mjekët me këtë aparat do të alëtsojnë punën e tyre dhe do tjetë shumë më sukseshme puna e tyre për shëndetin, rrujtjen e shëndetit të posalindurve. Është një moment i veçantë, dhe më thanë, për dorëzimin e këti aparatit të vlerës mbi 18.000, duke të kështu, thatë, euro, dhe ne falenderojmë nga zemra donatorin, uroj që të ketë sukses në punën e ti, prodhuese, matutje, sigurisht se do të vazhdojnë me përkrahje të reja për rrujtjen e shëndetit të qytetarëve të regionit të Prizrenit dhe të Kosovës. Donatori Shaqir Palushaj pohoi se ky është donacion i kësaj kompanie, sepse vetëm pak ditë më parë janë ndihmuar dhe spitale tjera në Kosovë, dhe kjo nuk do të jetë ndihma e fundit as për këtë spital, pasi që shëndeti i fëmijëve është i rëndësishëm për vetë Kosovën, ka potencuar zotri Palushaj. Për kompaninë Frutex nuk është hera parë, do thotë kjo që mbështetim institucionet shëndetësore. Ideja ka qenë sepse kemi dashur që pjesën më kategorinë më të ndjeshme siç janë fëmijët të ndihmojmë, dhe do thotë vetëm këtë vit është donacioni i tretë pas dy të parave që kemi dorëzuar, një në spitalin e Gjilanit dhe tjetër në spitalin e Prishtinës. Patjetër fondacioni Golden Eagle i krijuar nga kompania Frutex do të vazhdojë edhe në të ardhmen të mbështesë në radhë të parë institucione shëndetësore, të cilat sigurisht që kanë nevojë për donacionet e tilla, po edhe sigurisht edhe me lira më të mëdha. Drejtori i spitalit doktor Afrim Avdaj me këtë rast ka falendëruar këtë donator për gatishmërinë e tij, por ka pasur ankesa të mëdha drejt Ministrisë së Shëndetësisë për shkak të rrudhjes së buxhetit qeveritar për spitalet. Andaj ai ka apeluar tek donatorët që të krijojnë kushte donatimi që spitali i Prizrenit të paiset me një aparat robotik për intervenime kirurgjikale dhe për një sektor të specializuar kardiologjik. Do të jetë edhe mesazh për gjithë donatorët e tjerë se shëndetësisë kosovare publike, jo vetëm private, ti ofrohet mënyrë më e mirë për funksionalizimin e shërbimit të saj. E dyta që është shumë e rëndësishme, publikisht e falenderoj kompaninë Frutex për këtë donacion të rëndësishëm, duke shpresuar se ky donacion nuk do të jetë i fundit. Unë më lejoni që publikisht të shpreh dy kërkesa publike para qytetarëve të Republikës së Kosovës, në parë para donatorëve. E para, qëndrimi jonë ka qenë një kërkesë për një kardiologji invazive është publike, i stimuloj në rëndë parë Ministrinë e Shëndetësisë, Shërbimin Spitalor Klinik dhe Universitetit të Kosovës dhe donatorët, që këtë listën tonë të apërkrojnë dhe të shenë në vendin e dur, pra të materializojnë, dhe e dyta, të stimulojmë pranimin, qësisht donimin e aparaturave kirurgjikale në rëndë parë të një solo robot të ashtëshutur që do të ndimante për avansimin një kirurgjie robotike, i cili më tani është alfa e përdorimeve në Europë, dhe pse ne të mos e bëjmë gjë që nuk kërkon shumë a shumë të mëdha, por që janë të realizushme. Të shpresohet se lidhëm me këto kërkesat të drejtorit Avda dhe të gjendet mundësia e ndoni donatori që këti spitalit të ndimojnë dhe të vazhdoj të mbetet njëri nga spitalet konkuruse në nivel Kosove.